kam dëgjuar disa histori të nxehta në kanalin tuaj. Dhe të jemi sinqert, gjithmonë kam menduar se janë gënjeshtra. Se besoja që këto gjëra i bëni njerëzit e zakonëshem. Por kur e përjetova vet, atë punën në shtrat, me kunatën time, atëher e kuptova që e kisha pasur gabim. Tani do t'ju tregoj i surintimet të nxët që më ndodhi pardje me gruan e vëlau tim. Me vëlau jetojmë në një qytet, por jemi 30 minuta larg njëri tjetrit, dhe unë që 8 vite nuk e kam gruan pasi që ajo dëro jetë. Dje kisha ditë lindjen dhe mbusha 50 vjeç. Dhe një dit, para dit e lindje sime, me troket dera. E hapa dhe ishte kunata. Erdi të pinte një kafe dhe me tregoj që ajo dhe vëllau im donin të me bëni një fest për dit e lindje dhe do të te vinin të kun për ta festuar. Por unë nuk rash dakort që kur me la gruaja, nuk kam festuar me as njëherë në shtepin që ndërtova me ndihme në grua si të shkret. Por kunata insiston të shumë, dhe dikur pranova që të dilnim për të pirë në një lokal. Pra, festen e anullova, por pardje në ditën e ditlindjesime, dola se bashku, me ata për të festuar. Filuam të qonim gotat një pas një, dhe vëllaun tem e zuri pia. Filoj të grindej me mua në lokal. Kunatës i erdi shumë keqë dhe me kërkon të falje. Ajo me thoshte që vëllau të dan, dhe ishte ideja ati që të ta festonim ditlindjen e të të kalonim pak mërzin. Në njërën anë, unë duroja fjallët e rënda të vëllaut, por edhe po me dishtin shumë. I thash kunatës, lere se nuk doja veveshin, por me nuk dua të ri, e dua që të ikim nga këtu. Nga që vëllaun, e kisha të dehur, Mudesht që të dërgoja me makinë dhe rritë e kështepia atyre. Vëlau nuk pranon të të vinte, nuk don të të kthehej në shtepin e ti, dhe don të akoma të festonte. të. Por unë e mora me zërë dhe dërgova në shtepi e pasta ju jo ktheva në shtepin time. ora vajti një mëdhjet e natës, dhe sa po desha që të flia, me telefonon ku nata duke qarë. U shqetsova shumë dhe e pyta se shfar ndodhi, dhe ajo me të regoj që vëllau im e kishtë sharë dhe i kishtë rënë me dorë, dhe prap kishtë ikur në lokal me shokët e ti për të pira koma u shqetsova shumë dhe pyeta nëse ishte hera e parë që e prekte me dorë. A ma kishtë ndodhur edhe herë të tjera dhe kunata me tha. Kam shumë për të folur dhe s'kam me këtë shprehem. Nëse nuk të pëngoj, do të vi me taksi deri i të këti. Unë isha bërgati për gjonë, por s'mund t'i thoja mos eja. I thash, eja se të pres këto. Pas gjyse more, erdi kunata, dhe dola t'i hapje derën. Ajo me përqafoj dhe u fut brenda Ndërsa mua, me qmen di era e shampos që i vinte nga flokët. Ajo erdi me flokët e lagur dhe edia e dia që kishtë e bërdush para se të vinte. Ajo kishtë të veshur një gjup me mën këtë gjata, ndërsa poshtë kishtë një fustan shumë të shkurëtër. Nuk e kisha parë ndo një herë të veshur aqë shkurët. U ulem të bisidonim dhe unë u ula për balsaj ajo u mundua që të ulte fundin e shkurëtër që mos të ashikoja unë. Por prap se prap, fustani shumë i shkurëtër dhe her pas here me shkonin sytë të kshalët e saja. Biseduam pak për problemet që kishin ata të dy. Dhe, dhe unë ngrita të i bëja një kafe, por kunata me tha dua verë, e si do mos nëse kjetë eftohët. Po i thash, kam verë në frigoriferë. Shkova në kuzhinë dhe jam busha gotën. Shishën e lash në frigoriferë që mos të nëzhehe i vera. Kur erdha, ajo kishte hapur pa këmbet dhe unë tashme mund të shihja edhe shalet e saja kur kunata api u verën, më tha që donte edhe një gotë tjetër. Dhe unë prap shkova dhe ambusha. Dhe kur u ktheva, a ju kishte hapur këmbet edhe më shumë. Dhe tashme, mund të shihja edhe breket e sajat të zeza. Koha kaloi dhe kunata para se të ikte më tha. A ke akoma do lapin e gruas me roba, apo i hedhur. I thash, është ta mama shtu si që ishte, kur ajo ishte gjallë, dhe nuk e kam prekur as një herë. Më kamar mali shumë për kunatën, tha ajo, a të shkojmë të shikojmë një herë, sepse ndoshta i marë një palë pantalonat e saja, dhe do i mbaj, si kujtim, e ti veshji, në rastet e vëçanda. Kjo gjë nuk me pëlqeu as pak, nuk kishte fare kuptim, mendova, mozevera e kishte dehur dhe zdin të seqfar fliste, por s'mun t'i thoja jo, eja i thash e shkojm. Dolapi ishte në dhomën timet e gjumit, dhe kur hymë brenda, mbi shtrat, kisha lën një revist me gratë të zhveshura që i shikoja ndo një herë. Kunatës nuk i shpetoj kjo gjë, dhe e mori revistën e duar dhe filloj të shfleton Nuk e dia që ti shikon këto gjëra dhe tha kunata. Po s'ke faj, ke mbetur pa grua që sa vite ku shë di sa të ka mërë mali për atë punën në shtrat. Ja mora revistën nga dora dhe i thash, e të dalim se ti e dehur dhe nuk e di se që farë flet. Jo tha, mirë ja mun, të dehura a me duken ato femrat në revistën të ndë. Edhe pse, as njëra nuk me pelqehu, tha kunata. Unë jam me e mirë se ato jam më e e madje edhe gjoksin e kam më të madh. Filloi Kunata të hiqte xhupin dhe zbërtheu zinxhirin e fustanit. Fustani e lëshoi deri te gjunjët dhe kur e pash Kunatën e brek, nuk mund të i rezistoja. Kisha 8 vite që se kisha bërë atë punën. Kam për ti prek një heri thash, por mos i tregoa as kujt ajo spriti as një as dy, por fillojte me puthte, e madje edhe me gjuhë. Me tërhoqin nga duart dhe ushtrim në shtrat, vazhduam që të putheshim pa ndalim dhe e preknim njëri tjetrin në gjdo vend. Mi hoqit e gjitha robat dhe ushtrim bi mua, ndjeja lekurën e sajtë e lemuar si të ishte njëzët vjeqe. Ma kapi shkopin me dorë dhe filloj të ma më mërti në gojë. Pasta ju shtri në shtratë dhe hapi shaletë. Eja e me hypsiperë, tha kunata. Nuk e refuzova dotë, ja futa shkopin dhej në fondë. Jepi, thoshtë, kunata, me shkluje i fartë, e dua dhej në fondë. Thoshtë ajo, e dua edhe me thellë. Unë një fusja shkopin, me sa fuqi që mundësha. Kunata me fliste të gveshi duke rënkuar. Ma shqyë i zogun thoshte, sepse e kje dhurat për ditë lindje. Mosë kur të prishej, ma mbush zogun me lëngun tëngë. Fjallet e saja me rënqeth mishin, dhe pastaj ajo kërkoj që të me hidhej mua sipër për. Inderuam vendet dhe kunata filloj të hidhej si përmeje në bjëshkopin të. Nëse do një të ndëgjoni historinë dhe i në fond, bëjni video në like, a nëse nuk do një, abonohoni ose bëjni subscribe.